Aktivistja Evi Kokalari ka shpërthyer në sulme akuzat forta ndaj Sali Berishës. Në një postim në rrjetet sociale, ajo ka reaguar e revoltuar, pasi ka mësuar se demokratët kanë marrë urdhër të distancohen prej saj dhe të mos e përfillin as në rrjetet sociale. Kokalari shprehet se foltorja është kthyer si stasi gjerman, teksa e akuzon Berishën se përdor metoda staliniste kundër saj.